Gëtimet të juaja fillojnë për mes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje sigurt, që nga qasti zbritjes direkt në vetur. Share Express ju mundëson të rheqen dhe këtimin e veturës në aeroport. Rentakar Share Express ofron mundësin e zgjedhjes e veturës, duke filluar nga ato ekonomike deri tek ato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastruktur të shkëlqyer e cila bazohet në një shërbim 24 orë në ditë. Urdhëroni tek Share Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tanë shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Share Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hotel në numrin e telefonit 0046 7078333372 dhe në Facebook Share Express Skandinavi. Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi në gjurmët tu në Alpse, televizion i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Përshëndetit për zemër të përgjithë teleshikuesit që janë duke na ndjekur nëpërmjet ekranëve televizive në platformën Telkos në Republikën e Kosovës, në IPTV Mërgata Jon dhe gjithashtu në YouTube, si dhe në RTV Alpse, faqe zyrtare e Facebookut, të cilën faqe juftoj për ta pëlqyer. Sonte në program kam të ftuar mikun tim shumë të dashur, dikush me zërin e të cilit unë kaloj ditët dhe netët kur janë më tepër nostalgjike me mërzi e gjitha ato sfidat dhe peripetit që na i sjell jeta. Përndryshe, përveç se është këngëtar, ai është inxhinier i diplomuar, i trajnuar në përvende të ndryshme të botës për enologji, vendet siç janë Maqedonia, Franca, Kroacia e shumë vende të tjera. Është degustator i licencuar i verës dhe bën pjesë në Komisionin e Rregullt Shtetror për Vlerësimin e Verës pranë Departamentit të Vreshtarisë dhe Vertarisë së Kosovës. Zonja dhe zotrinj, me mu dhe me ju bashk në gjurmët sonte në Alpse, Visar Hajrullaga. Viski, mirëser dhe përshëndetje. Mirë se ju gjitha dhe të falinderoj shumë për shkrimin që bonën se ke bo shumë saktë dhe e di, ti e din se kam shumë respekt për ty personalisht, po nuk më ka marrë mendja që po më një kaq mirë. E po, tani. E bonën për shkrimin detajor dhe të përgëzoj për këtë përshkrim shumë konciz që e bënë. Faleminderit shumë. Pa tjetër, dhe kjo është më e bukur ndoshta e këti bashkëbisedimi për të parë në fakt unë temën, si kryeteme e kam bërë kultivimi i muzikës qytetare, ndërko që do marim pak edhe këtë fush, qëfar ka të bëj puna jote realisht dhe me një pun të dytë, o një hobi, apo diçka me të cilën ti edhe je rritur. Po bëhen 20 vite që aktivisht po merresh me muzikë. Por, për të shkuar të kjo, dhe të shkojmë në mënyrë kronologjike, fëmiria si ka vajtur, apo si ka ecur rrugtimi ytë. Duhet të të kthej të këvisari i vogël, më fol pak për fëmirin tane. Spari, të falimderoj shumë për formulimin e pytjeve dhe nivelin që je përzgjell se kjo ndoshta dhe pse po mje personalisht i pas ke bo kaq sakt, po unë e të falimderoj se nuk kam pas ras ndojer me bo një intervist kaq detajore edhe kaq do me thonë se është era e parë që po mje pet mundësia më intervistu për gjenezën edhe për atë se si do me thonë unë jam formu kjo që jam. Pikrisht. Visarit është pak o problem me full për vetën, po do të mundohem me qenë modest se është shumë prej probleme më të mëja është kur definon vetë vetën, tani nuk e din me qëfar qasje, do të mundohem kështu formën e përgjithshme. Unë, si kurse tjertë, kam linë në Rauvec, edhe shkollën fillore kam kry në Rauvec të mesmen po ashtu, pastaj fakultetin në Prishtinë. Dhe pjesa e muzikës
e kem pas trashëgimi prej prindve, kom, më thonë, kom pas babën i cili gjithashtu i binte gitarës edhe këndonte, po edhe Agja im këndonte bukur, Gaga me Vlani, po edhe Gjabiri i binte gitarës, e di sakt se i kemi ra bashk, po edhe Agjen Vajdin që e kom pas, ka qenë entuziast i flak të muzikës, Smirfield popullore, të ne me vite, do më thonë, sa e majnë mend të agjallar të mi, regullisht është kultivuar kanga. Do më thonë, edhe profesionalisht ata kanë pas pasion, si e di fletoret i ka mende që shkruanin tekstet e kangve të vjetra, kryesisht popullore. Prindi im, do më thonë, ka qenë student në Shkup edhe atje aje ka mësu gitarën edhe ka ble gitarën, pastaj unë si fëmi në vazhdimësi e di tash më kujtohet se kam tregu interesim gjithmonë për muzikë. Ndoshta jam diku prej ati, po mendoj se ka të bëjë edhe me gjene, se gjenetika unë kam pa, e di si fëmi kur i binte gitarës babi im, unë me nëzis pritë shamelon, aj edhe masanej shkoj shamasti unë më shefta, se mërsha dhe ashtu, ajo pa lidhje, ka qenë, po unë me orë të tona e bëjësha, dojësha pse ati i tinglon mirë, e me mu zdonë me tinglune, se disha sekretin, se ta, dhe isha shumë miri. Pastaj me një ko, ka qenë mosha 14 vjeqare, gjithë një për muzikë po plasë. Po, po, pa tjetër. Ku ka lindë dëshira e parë. Edhe para asaj e kam edhe një moment shumë me rëndësi, që du me e cekë nuk kam pas rast, janë dy momente. Si fmi kam pas dëshirë me këndu. E di, kur babi me agjallartë, festave si kurse janë viti ri, kryesisht për festën e vitit ri, njerë më kujtohet se janë mbledhë me vandurët e vetë, më thonë me burët e halës teme, dhe jemi konë të shpia e agjës tem, agja me Vlani Gaga, edhe aty kemi festu vitin e ri, unë atërë tash mui me thonë kam qenë diku 3-4 vjeqarë. Edhe ata në qitë me kënu une, dhe djali agjës teme Elvisi, më ndoni, ishim moshatar për afërsisht, dhe se Elvisi një vjetë, është ma i vjetër, po ashtu edhe e di se në qitë shimë të muri ashtu, edhe jënë konë ato kanga tërë kryesisht patriotike të Ilir Shaqirit, edhe na me i knu të dytë ashtu për një herë. Aty më kujtohet hera e parë, edhe e di që aty, dhe më thonë, ata na i pëshin ka pak parë, që sa mirë na. Pra këtë rast që po e tregon, ka qenë dalja e parë para njerëzve? E para, para njerëzve familjarë, ka qenë rethi ngusht, halat, dhe më thonë, edhe na. Pa marë parasysh, po kanë qenë kalablak, dhe më thonë, janë emocione. Edhe kujtohet kur buri halës tem, dhe më thonë, është hajdarë vë që i tërna, a i atër me ato pare sa ka qenë, për i të respektit, sa i në vazhdimësi, është një pasionant i vlerës edhe i kongës në veçanti, po edhe i vlerave të Mirfilta, edhe qohët edhe na jep neve ka një dora, sa bukur na, prezentum aty, moram aplauza, kjo ka qenë hera e parë. Pastaj në vazhdimësi unë e kom pas interesim për muzikë, kështu aktivisht dhe më thonë, e di edhe një rast, kur prap djali agjës Elvisi e zavendëson të babin e vetë në kanë pas ata një sikur librari, falë, librari, edhe e zavendëson të babën e vetë, tash kur punoj ke aty baba, dhe më thonë, sa punoj ke ka pak, adin, pas taj për shkollë i jep ke do pare, edhe i jep baba pare aty, une shkoj e thiri, se më shumë që nuk me tha, edhe tha, e, ka dhonë gaga, adin, pare, adin, di shka me bli na dy, dhe shka dush me bli ti, une thash, adin shka, thash mune, se dush, thash me mblje, kom pa një fyll. Shka, po të vim fyll, i marë borë. Thajte me mblje, di shka, na me hongër, adin, oja, e thash e kom pa, në atë kohë, do më thonë, ka qenë një fyll, ashtu me dy ato, po une dojsh avesh një farë mënyre me instrument, mu bashku, e lypke, unë tam ditën, do më thonë, ka shkësha, kënojsha, e qështu, adin, jëmë konë shumë i lidhën. Edhe ajë, ojtë mos i podonë qështu, adin, e ble, ma terë, nuk konë shtrejt, ajë, nuk konë fylla për amatera, nuk ka qenë profesional, edhe ma blenë atë fyllë, edhe unë e tam ditët asaj me atë fyllë, jam mora dorën, tingujt, veç tingujt, ashtu edhe një me e kom su, pastaj, adin, i bëjsh ashtu kanë kësham interesur. Një prej rasteve ku ka qenë ma serioze, ka qenë kur une, më thonë, e thiri babën të me thome, e une, po du, mu kysh muzikë edhe me mësu një instrument. Dhe si e priti profesori? Shumë, po, aja ka dit ato, adin se edhe, kur nuk më ka thonë mos e prik gitarën, pas për marak, aja kur më shivë këtash,
Pshifke që u mundohesha, une po edhe aj një farforme, dyshysh, a me mnimu, mu marrë me mu, edhe aj vetë, të më thonë, nuk ka qenë, a i ka ra, se ka qenë laik, e kam su vetë, ash nuk mu i kje dhe atë formën, nuk qysh me më transmitu mu, se s'dike me më thonë asë notë, asë kur gjoha, i veç i bindë ashtu si laik që ka qenë, edhe une je mundu ashtu, po une e pashë që ashtu nuk funksionoj, kisha nevoj për një instruktor, për një trajner, edhe njerë isha rrugës të shku për të daja, stacion, ka stacionit të ecë, edhe isho në plakat kështu, kurs për kitarë, hera e parë, qenë, që këm po, edhe lezoj, ah, thash kurs për kitarë, adin, bashkë që kjo është apo mdu, edhe lezoj une, thot, fëtonë të gjithë të interesuar, ishë shë, profesore Naser Dulla, atëherë dhe gjithmonë Naseri ka qenë emër në vazhdimësi, ka kriju vlera, edhe ka pas nam Naseri, une, si fmi nuk e kam një, po kam një reputacionin që kam zhu, majke, koncerte, esene, edhe une, me atë rrugë, shkoj e gjej babin tem, i thomë, qështu, këm po, une, filani, po, a, po, dhe shumë leto, Naseri, o shok jem, po, të adin, na, kjo punë kryet let, adin, të ashti, kryet, ashtë, aj, njeri ka bu publikim, une, me gjdo kusht, a, shkon me njerë, babi jem, dhe të Naseri, qështë din, se djali, a, fa, s'ka problem, edhe aty, registruam të profesori Naseri Dulla, të ki cili regullisht këm majt kursin, një vjetë, dishka, këm marë bazën, edhe, ma shumë që e këm po hajrin, e këqusha që shi bi, Naseri i bike ma profesionalisht, pa tjetër, pa tjetër, është ekspert i kitarës. Do më thonë i bike mire dhe mu tash më hynin që kjo është ajo thesha. Tash unë kisha interesim se aj edhe në mësoj kënë fillim klasike me nota. Unë me njere kuptova se si isha unë interesum për atë pjesën, jo që për nuk mu më interesaj ke këngu me mësu. Se nështë ta mu ka fiksu se vishin ashtë të na, më thonë babi me ashtë, fletore, të konga dhe mu, adin, une duhet kështu, se jam indiku, amo pjesën klasike e kom kalu bukur mirë, adin, imsova notat, ato bëjshim vepra, pastaj udhtojshim në për qytete tjera, dhe Kosovë, dhe në Macedoni, Naseri në vazhdimësi, dhe më thënë, në ka përcjell shumë mirë, te kanë qenë disa takimet, takimi talentave në për nivellet ndryshme, në ka qunë në për shumë vende, dhe kom taku pastaj edhe atje shumë talenta tjera, ajo më ka dhe një tjetër botë kuptime dhe më njoftë me gitarën dhe mundësit e saj. Mirë po, shumë shpejt e kuptova që une kisha interes këngë, që shme mësu une këngë dhe me kënu. Në vazhdimësi këto dyja e kanë qenë, edhe për një vjetë, do më thone, kom mësu mirë. Edhepse profesori Naser gjithmonë ka insistu me i shmangë kësaj, i se e ka ditë, hutohet se kjo do këtë lezeqen, po masane adin nuk punojshën. Ato pjesë koncertale, po mendej, kjo pjesa me partitura që është me nota, është pak monotone, mu nuk ishte kuptim. Nuk më ka flejt. Nuk më ka flejt, se nisha unë atë muzikë, Mozart i mundet me qenë Beethoven, isha do për sisha i familiarizum, unë isha i familiarizum, do më thonë me një qatë akord me mëzus qatë kangë, që kur shkojt e shpia, të akord bëjnë muzikë, me këngën e bukur, pa tjetër. Po, edhe ta bëjshin muzikë, ashtë edhe une me ta. Edhe, pastaj, une shumë shpeshe pytësha profesorin, kër i kryke me nëzansë të tjerë, edhe, mërshave, ajtë bre, shumë kanga se dytë të dashurët që i kanga, që një prej kangve të para, une veç me e pa, adin, tash, janë disa sena o molla, o shdur, pastaj cili me cilin akord, ku guzoj me shku, ku zguzoj, adin, vetë, kam pas interesim, ashtu, edhe për kureshtje, me të thonë drejten, pastaj në kurs, une, për pos që e më angazhu kështu, isha shumë marak edhe, pastaj, i këqysha dhe instrumentet, i pastrojësha, Naseri, postaj e ka marrë, profesore Naseri e ka marrë një zyret, të cilën mi kalon qelsat, unë e shkojësha me pastru, kur kryke kursi, mirësha instrumentet, unë e të shpia, pastaj aty kalim dhe një tjetër, disha se aji lente dhe sincajzerin, besim të une sincajzerin ma isha në shpia, mësova dhe sincajzerin prej gitarës, ashtu, dhe më thonë, përnojësha i bisha e gitarës, edhe, ja kom pa shumë hajrin, tash gitara si instrument mu më ka përcjellë në vazhdimësi, edhepse une pa qëllim ose me qëllim kam pas tendenca mu shkëput shkaku i rjedhave. Jo mu shkëput kështu, po aktivisht jam marrë për qef gjithmonë me gitara, edhepse pasaj edhe profesionalisht në përdarsma, në përmrami, e këmbo shumë muzik, po një një kohë mas ne ju familiarizohë edhe me hynin qef edhe sincajzeri, se sincajzeri tash si instrument kryon shumë ma te për mundësi, edhe mu, do më thënë, tërhoqi bukur shumë, është një instrument sfidus, edhe kisha mundësi ma te për me anë shpreje me sincajzer,
pastaj një kohë më tepër kam punuar me sepon, pas ditësi, domethënë gitarën e kam pas. Kjo periudha ka ndodhur deri në shkollë të mesme, pastaj ka qenë shumë interesante, se unë menjëherë qysh në vitin e parë, domethënë prej klasës 8 ka viti i parë fillova me ushtrun gitarë dhe diku ka mesi i vitit 2 veç i mësova disa këngë, pastaj ka qenë ajo pjesa shumë atraktive. Në thishë në përditlindje, të shoqë, të shokë të klasës, adin, të jep gitarat, të jep një privilegjë që ti në vazhdimësi, dhe më thonë, je pak ma i privilegjumë, ato krejtë mblidhen rreth te, të presin prej te, ti vetë i artist. Nuk je asë njëherë vetën, dhe më thonë, e ke edhe shokë edhe shoqë, shokë, shoqë, nuk buhet asë gjë pa ty, asë një neje, asë një udhtim, udhtojshim në për... shëtitje, do më dhënë, qështë ishte Brezovica, për qytetet Kosovës, të vazhdimësi ka qenë ajo se unë isha në atë ko prej krejt gjeneratës në shkollë, nuk ka pas në instrumentist tjetër, edhe kisha atë privilegjë që ku do që shkojsh në pavisarin, që ishte një fati madhë se unë nuk pagu isha kur. Ata, do më dhënë, krejt tjipë që ka tërë ka dhe të marka, për shemull me ardhë visarin, na duhet me ja pagu biletën, veç me ardhë, adin, e pasaj bleshin sen, adin, privilegjë, adin, një farë mënyre të... Mirë po, kur jemi të kjo pjesë, më falë, po të nërpres ti edhe ke qenë humanitar, du më thënë, për të veti nuk është veçanti shokët e klasës, du më thënë, qoftë edhe mbrëmjet maturës apo mbrëmjet të ndryshme, nuk është se e ke shiku këtë pjesën e materializmit si shkon, ose si ka shkua realisht të çmimi real, po, du më thënë, hajtë sa do në ti, mirë, por që... Nexhmedin Atik, përshëndetje nga Stambolli, falemderit përshëndetje shqiptarve në Stambolli, fitora thot, o sa mirë me i pa dy raovecalit matë mirët, ju përshëndes nga Kanada e Largët, Morisi dhe Visari, ju lumt Alpseje, faleminderit shumë. Bashkim Elvane Agjë Mustafa, përshëndetje me Zahir Kalobuku, përshëndese edhe vendasin tim një këngtar shumë të mirë suksese. Falemderit Slovenia, përshëndetje. Bashkim Agjë Mustafa, përshëndetje, faleminderit shumë. Ajo që, dëmëdhen, po dëgjoje me vëmendje, e ke dash gitarën në një farë forme, e ke përvecu atë, të themi, taktikën, tela, puna, po që... pas përfundimit të gjimnazit ti nuk shkove për kompozicion, nuk shkove për ta profesionalizuar vetë në muzik, po u barte komplet diku tjetër. Që ne kjo? Po une, pra po këthena të ajo që tash, nuk, në vazhdimësi e kom vrejt që une nuk kisha dëshirë me kalunat pjesën profesionale, dhe më thënë me shku në shkollë profesionale të muzikës, edhe nuk jam pishmanë edhe sot e saj dite, nuk kisha mujt me shku une me kry fakultet të muzikës. Jo, pytja ime është kjo, tani, unë e thash aty jetë, dhe më thënë, edhe në komisionin e regullë shtetënor, biolog apo fizikant, laborant, dhe më thënë, une, kështu, po të kuptoj. Ishte e imponuar i drejtim, apo se? Po, muzikën e kam dash gjithmonë, dhe sot e saj dit jam shumë aktiv me muzikë. Jo ma larë se par prom, dhe më thonë, ishën më rëmë, prom Knova ishë pa gitarë që ashtu lajë, në zu, në zenë, gjithë të 2-3 natë, dhe më thonë, jam qoftë, dhe më thonë, profesionalisht, qoftë privatisht, në vazhdimësi jam i angashtu. Mos të flasim për festa e për këto. Po, e kom dash vetëm atë formën, këtë formë, do më thonë, me kënu kongë, me bu kongë, jo, disha ma tje për mu bu një profesori muzikës, ti ke qenë ma tje për i inkuadruar tek solo këndimi, jo tek... Po, amo, që po do me kalu të kjo pjesë e fakultetit, une, shkollë të mesme, më thonë, ka viti tretë, me njerë kom pa një tendencë, mës pari të vetja kom pas dëshirë me studiu mjekësin. Edhe kjo nështë ta ka ndiku se e kom pas një njerë gjyshen, teme e cila patë folë aty në familje, adin, ja, është kom pasë shef që gjemali, adin, mjek mu po, aji për babën tem, mirë po, aji, do më nuk e kanë një ato, edhe aji ka studiu filozofin, po, ka met një marak i gjyshë. Ndosht, apo thëmë, ka ndiku edhe ajo, që mu me mhyn kry, adin, për mjekësi. Pastaj, une, në shkollë të mesme, isha drejtim matematiko natyror, edhe këqyrësha të landë ka biologia, kimia, shkencat natyrore, edhe shoqërore më shkojshin shumë mirë. Shoqërore kisha talent shumë se kom pasë gjenet prej babit, sociologi, psikologi, kësisena, dhe pa ledzu,
se jam rrit në atë frymë, dyqysh i kom pas si të mia, ato adin se shifra babi që lezoj. E qarë, se e rrit me ata libre. Edhe thjesht nuk i kom marrë shumë seriosisht se i kisha, veç s'kisha nevoj. Si du se kanë qenë shkjencat natyrore, edhe vazhdimësi i kom dhënë rëndësi shkjencave natyrore, kom pas tendencë mu bo mjek. Kom pas dëshirë, kom konkuru në mjekësi, dhe më dhënë atër me njerë generata e parë mas lufte, nuk ka pas shansë mu pranu, unë s'paku besoj, se unë e rash për shumë pak pik, një pytje ishtë 10 pik, unë e prënon pik rash, mirë po mas ne e kuptova se edhe kur kom hy me konkuru, ata me njerë ma thënë referentat, në qoftë se ke hecësh, nëse jo, se hecësh. Se jo është vend i limitum. Ta është 9-1 ishë raport, 9 veta për një vend mu pranu. Apsi isha përgatit mirë me profesor, mbile duhum edhe me përshëndet, profesorin e nderum, ajo është inxinjer, po për mu metet profesor Osman Hasko, i cili ka dhe një kontribut jashtë zakonshëm për neve si një generatë e re, atër me na përgatit për landën e kimis, edhe nuk ishte fati. Pastaj prej atyit, ma afer me ato, ke biologjia inxinjerike, një drejtim i ri qoha, ka qenë analiza kvalitetit si subjekt studimit, edhe, najtë, okej, mjekësi atje, thash, edhe kjo afer një laborant të bubo, në dhe thjesht nesër me pas një laborator të temë, me qelëme. Aty kam përfundu me sukses, mirë, kam pas rezultate shumë të mira, edhe kam punu. Vazhdimisht me punë kam bonë. Edhe, mësi diplomova, pastaj në dulë një problem me fakultetin, i cili ka qenë problemi institucional i aty në, nuk e në mujtë më marrë vesh me fakultetin e mjekësis, ata në qitën disa barjera, të cilët për mu s'kam pas kur farë logike, se tashti me shku me kry një fakultet edhe mos me pas drejt me hapë laboratorin e vetë, është absurdilojt vetë, tash. Ti ke drejt punë e mirë, po jo me qenë pronar, edhe për mu kjo ishë absurdilojt vetë, se une me shku me kry kretat shkollë ka të mundim, une nuk jam kunder dikuj tjetra, une du hakun temë. Unë së mu ime shku me a bledi kuj diplomën edhe me ardhë me punu me diplomën e tjetër kuj. Po mirë, s'ke qenë pjesë e ndojnë subjekti politik, pra ndaj? Jo, kjo ka qenë edhe përmi subjekte politike, kjo ka qenë me ligje regullu me endaljume. Ah, okej. Edhe, pastaj në që të ndo module shtes, me shku në për fakultetet mjekësis, edhe ato i mora krejt, shkova krejt, i ka marrë prap, jo, drejt hapjes laboratorit, ki drejt me punu, mu bo shef, une për institucione shtetënore nuk kam qenë asë njerë adhurus kështu i rogave, me të nuk kam pas qef me qenë i lirë. Gjithmonë e kam pas atë tendencë me pas liri, jo më lirë. Te ishë i pamvarur. I pamvarur, si në moment kur të nëtonë dikush me më lidhë, është e kam problem me duru një autoritet për mi. Me një fjalë, me të nuk. Me qenë a i profesionisti, i mirë, po. A mu me qenë dikush që sështë i nivellit, e kom problem, unë e shfaqë i menjerë, nuk mujë. Si që është zakonshme? E, është zakonshme, unë e smujë, unë e di, e njohë vetën, edhe kur o bohë, pastaj diplomova i përfundova ato module, shkova më praktikë në ambulantën e qytetit, në ajthëm ambulantës, është nuk është spital, edhe aty ishte atëherë drejtor, doktor jo një njohë, doktor Shemsedin Popaj, cilë në falim dërojë jashtë zakonisht. A i ka të regu te për profesionale, edhe më ka pritë shumë grotë, edhe ka të regu njerëzi, edhe profesionalizm gjitha, bisedum me ato, tash unë jam interesu me arë për praktikë, se kam kry fakultet, edhe me marë një uri. A i pranoj shumë mirë, një dy mujë nejtë aty. Në atë ko, ishin kushtet e fështira, dhe kushtet s'kishte për punë, dvjen vetë vetiu, edhe i thash, drejtor, a i dorën zemër shumë ferë ka qenë, me njerë më ka ofru mundësin. Kontratën? Kontratën, më punësu, më bo shefi laboratorit krejt, aty se kisha, edhe aty në i ka vyt një person në ashtu, më dhënë tjesht me mshjeli ata problemin me laboratorin, e ki stafin e kompletum, ti u dheqës edhe mbyllet ajo qështja. Une e falenderova shumë edhe thash une nuk muj. Se kisha ambicje matë mëaj, atështë ta përdikon, ajo është mirë, po une me kohë, po është pastaj, dhe më dhënë, këqyra mundësi të reja, ofertat ishin disa, në atë kohë ishte kohë e privatizimeve, u privatizu silosi, u privatizu në podrumet e venës, një prej podrumeve që është tonë Kestel sot, edhe një është podrumi vjetër, ku, dhe më thënë, atat podrumit vjetër shfaqen interesim për kuadro, se e privatizu në, dhe aty ram dhe akord mirë, kam punu 5 vite, aty kam marrë një përvoj shumë mirë, se isha prej generatës parë, në atë kohë edhe fati jem ka qenë se
ishin organizata të huja shumë. Nuk e mohoj kontributin e vetë kompanisë, nuk diskutohet ajo. Mirë, po paralelisht mu më kapi shumë mirë se erdhen edhe organizata të huja. Për fatë mirë, unë e njof anglishtën. Relativisht mirë e njof. Edhe atëherë kam njof. Po flas për vitin 2006. Edhe ajo më ka ndihmuar shumë se kur vishin ekspertat, ata dëshin me komuniku me dikon që din gjuhën. Ta shumë e kisha edhe kvalifikimin, dhe më thonë, praktikën veç e bëjesh aty, edhe kontakti me ata, ma ka shkurtu rrugën shumë, u lidha mirë me ta, mështë i shkojesha trajnime shumë, vishin ata këtu, dhe më thonë, Gjerman, Francez, bon Bulgar shumë, pa. Edhe kam punu me, kam pas fatë, dhe më thonë, me punu me ekspertat niveleve botnore, mm-hmm. konsulent që janë konsulent në nivele botnore, dhe më thonë që japin konsulenca në Afrikë, të Jugut, në për France, Amerike, Kaliforni. Edhe aty mu ka dokë si atraktive, lëmija shumë sfiduse, që ajo shumë ka vëjtë mu, më vynë sfida, unë shumë shpejt. Mirë po edhe kjo punë është një lojë arti, degustimi, pastaj ato formula, do më thënë, sa alkohol, sa e thartë, sa e thatë, është një magji në vetë. Shumë magji është se tash pjesa e vertarisë, do më thënë, i ka disa komponente, është pjesa e zanatit, që unë e vlerësoj shumë edhe është, e ka një bazë shumë të mirë, është pjesa e shkencës, është pjesa e artit, edhe është pjesa e fundit, ku ajo, në qofë se ti nuk e donë, nuk mundesh me i përbalu se është shumë sfidus. Edhe do këtë monotone, në qofë se ti nuk e donë. Mirë, po nëse dashurosh, atëherë, dhe më thonë, këto shumë nga rëthëje në mirë ndërmjet veti, edhe del një brit fantastik. Ti një është i plëcum. Unë e punoj, dhe më thënë, prej viti 2006, aktivisht, edhe jam aktivisht i këshun. Mirë, ne, dashur shqiptar, falenderit, ju që pikrisht në këto qaste jeni të inkuadruar, iftuar im është miku im këngëtar Visar Ajrullaga, por që është edhe inxhinieri diplomuar në Fakultetin e Bujqësisë për Enologjin, degustant i verërave, dhe varieteteve, a i me vetë marjen e erës e di nëse është merlot, apo nëse është në i gjëtë tjetër. Unë em në apikom një merlot, cilat janë tjetër. A një ti rauvesi dje, këtu duesh mi. E bo, dje e kam pas një bashkëbisedi me një dikë, e përshëndes shumë, dhe më thotë, po si ka mundësi ti rauvesit mos me pi venën? E bo, ka mundësi. Mirë, dalja e parë, dhe më dhenë e përmendëm atë nejen familjare, por pak më zyrtare para masës, para bashkëqytetarëve të tu, ndonjë, nuk e di, shfaqje, koncert, e kujton, sepse duat të nxjerr atë emocionin. A dim se se haron, se kur të kujton atë dridhje që i ke pas. E po, pikrisht ato rahit e zemës. Ato kur se haron, po. Ishte një koncert të cilin e organizoj profesor Joni Nderum në Serdula, në ish shkollën Vjall Grameno, tash nuk e di... Bekim Sylke. A, Bekim Sylke, falë, se që më konë më zanë, sa dje dhe pak kam informacion për... Atëherë ishte Vjall Grameno, edhe ata e kanë pas salën edukatës fizike, edhe profesori Nasere organizoj një koncert me neve, pjesë marës, ku spektatorë ishin prindërit tane, qytetarë, shtu, mush sala, plote, atëherë, era e parë me dalë tash kur se arroja, tash prezentojshin krejt, na mekanikisht, atërë, dishe veç që a kemi përmenshme. Tash ish karakteristik, se na ushtrojshin të profesori me gitarë klasike. Nuk e di që ka këndu, edhe për njëherë, profesori e bjen gitarën elektrike. Tash gitarë elektrike, atë konstitucionin që shë ha, është shumë ndryshe, qafa është ma e holë, telat jënë ma debut, na e mi mësu me ato telat, matë fort, pozicioni i dorës një në shumë rol. Dhe më thonë, edhe tash kur në vatë gitare, unë jë mësu në tjetërën, tash me këta, edhe plus emocionet, kur dole, me shumë kryta, aty krejtë reshtë i parëshin do të mitë. Edhe ata, din tash aplauzat, e këti po del visari, po, edhe durdrithëshin, durdhë, unës di shka kom bua, aty veç prekësha di shka, ajo dilke di shka, ne jam o sa kanë gjasu me ato që kom ushtru. Po fati ka qenë se ajo pjesë ishte me notak, ishte klasik, edhe njerëzit se dishin, se kur ti e din kongën, edhe e shetë që po gabon aji se kongën e din, po ti kurse din që shua dhe kështu që shua të botu i vendon se është qashtu. Edhe që aty e di, dhe më dhënë ka qenë hera e parë, pas taj me njerë shumë shpejt,
Një prej daljeve ka qenë një lokal në rrugën e pazarit, na sot e thirim Agjibaba, po Bacivelli e Jupi, e majke një lokal, për mu ka qenë institucion, se ka majtë muzikë mirë fillt. Aty ka qenë shkolla realishte. Shkolla realishte, vishin grupet eminente atë, kënojshin këngtarë me renome, ta shumës të i përmendit, do më thonë, unë e sot e sa ditë i kujtoj krejt këngtarë me emna që janë, e aty njëherë shok të babit ata vazhë vikendeve dilshin, shoshni, edhe si sot më kujtojt, ka qenë inderumi edhe shtë dhe profesori Gjuhës Shqipe në fakultet Kuqi, Sedat Kuqi, a i binte harmonikës edhe kënojke, edhe një unë i menisin caj zero konë, ta shok të babi, ta din, unë isha, më mori babi aty, me ngu muzik, edhe më thojnë, ti, pëse po pret, se s'po shkon me marrë gitana dhe ti me ju bashkan gjitë këtë. Unë, jo, këta profesionali, unë adin, s'muj me të, po shka ka lidhi, adin, edhe unë, me nëzit pritë që adin, shkova të shpija, mora qëtë gitare, e di që e mulli me ata, ta shkoj e shkon e mas tina, adin, e shku, po këta, o këna që në aplaun. Aty kanë qenë apët e parë, dhe më thonë, amatoreske, na e formum, e, një pjesë është pak, është realitet, une këm pas kojshi të komunitetit Romë kanë qenë, ata e në konë shumë talentum për muzikë, komplet familja, më dhënë, edhe njën i binte sincajzerit, njën i binte tupanave, po atër tupana s'ka pas, po i bëj keme këto tasa, kështu handmade, pundore. Një loj improvizimi të sejnë. Improvizimi, s'ka pas kushte, edhe njën i kënojke, po ataj kam pas një dhondër, a i binte shumë mirë gitarës, po i binte vetëm solo, nuk di kë harmoni. A i veç me vesh, ashtu, edhe ashtu, bëj që muzikë të nditën. Prej mëngjesit, ka dhe 12 orë, sonal që miqë. Unë s'disha, shkojshë në mëngjes, kur visha shpit 11-12 natës, edhe gjatë edhe nona i dhënojke, edhe prindë, adin shumë. Po na, kur bëjshë i muzikë, u upshën, se dishe sa ora aty. 7-8 orë pa nalë, 10 orë, 12 orë, hiqë pa nalë, bëjshë i muzikë, as buk me ongar, as kur gjo. Se u bënëm si grupë, shumë ku kam punu me ato shok, ata dhe sot jetojnë në Gjermani, po kur vinë takojnë, edhe di se edhe ati e kultivojnë, pishon në Facebook, me asi nësë qofë se nashojnë i përshëndes, Gjemajlin, Ibrahimin edhe Mustafën, se jam rrit me ta, edhe për mu ka qenë një përparësi shumë e madhe, sepse muzika nuk bëhet me zorë, muzika o shpirtë, une aty kom pa, s'ka rëndësi, dhe më dhënë, është vlera e muzikës është shumë e pastërt, edhe ata e kanë me të lindu, edhe dojnë me shpirtë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që e the, do e elaborojmë pak, Mendo, sa për shëndetje, falemderit Mendo nga të dy ne, Emrla Linda Zlanoga për shëndetje ty me Zahir dhe Visarin e Nderum dhe krejt stafin, falemderit shumë që jeni bashkë me ne këtu me Alpsejen. Në fakt, jo vetëm tek të themi tek kitara, tek sinti më pas, ke qenë pak fjale i kompleksum, nuk është adekuate, po pak më imprecht, pak më selektiv edhe tek përgjedhja e këngve. Do më thënë, jo gjithë shka ti ke këndu. Më folë pak për fidimet e parë të themi të këndimit të tua, sa kanë qenë sfiduese, edhe sa kanë qenë realisht të vështira, sepse nuk ka qenë kiqi, nuk ka qenë shundi, nuk ka qenë antivlera, po ka qenë një këng e bukur, një këng autoktone e jona, një këng e Shqipris mesme, Gjakovare, dhe më thënë, ato këng me cilat edhe ne e miritur falë prinderve tanë. Po, unë të falimderoj se pytja shumë e vend, edhe është me nivel e qëllume. Pse se, unë mendoj që kjo shkon paralelisht me edukatën. Unë jam shumë i bindun prej përvojës që një këngëtar, i cili ka një edukatë spari familjare, pastaj punon me vetë, shton vlera në veti, vlerat mirë filta, nuk mundet kur me ra në deregje me kënu shundë dhe kishë. Nuk lejon, nuk toleron karakteri i ti. Mendoj që kjo arsyja, se na, unë për veti kam qenë shumë i ekspozumë, unë thashë unë kom punu shumë me ato kojshit të komunitetit të Romë, kemi bu muzikë edhe gjitha ata e në konë specialista për atë muzikë. Mirë po, që ditrisht, me ata nga bëshim kongë të mirë filta.
nuk bëshim kongë shumë të kiqë. E mu nuk më lejoj ka, unë e kom pas, mendoj që ashtu se kom pas fat që kam lind me një familje me edukat, edhe më ka përcjell në vazhdimësi ajo që mos me ullë standardin, pa vedi edhe, vazhdimisht jam mësu gjithmonë me mësu kongët e mira, kongë që kanë vlera. Po, mirë po, kur jemi tek vlera është interesant e visar, sepse kur unë po flisje dhe sot e kësaj dit e flas me këngëtar, ata, dhe më thënë, përgjigje që marrë nga ata është, po unë duhet me jetu prej diçkafit. Tash, ka një bazë edhe kjo. A është kjo, sepse muzika nuk ka qenë burimi i parë për jetes, apo... Te une, kur s'ka qenë e para, edhe pse unë kam punu shumë me muzikë, dhe më thënë, me muzikë kam ndimu familjes, jam shkollu, gjitha ato, po nuk... Nuk e kam pas profesion. Sepse ti nuk e bërë për hirë të lekut, euros, nuk e bërë kompromise. Do thënë që me këndu nuk e di Italia ka i ka gja, po si është ajo këngë. Jo, ajo zjen në konsiderim, po du me dalë të tema me pse kjo, do më thënë, prapë po këthejem të duhet me kuptu se kur të bosh person publik manë përgjëtësi. Unë qëtu nuk pajtuam me kolegët, që ata që kultivojnë që si muzikë, nuk po bona une që... A une jam një farë mënyre në jërë në pak kur pijim, pak jemi që fli, një minutar sa për humor. Edhe une i bëj një kanga, po jo ashtu një kanga sa për me ishti me kesh, mirë po ata të gjithë keshën me ato se është jo serioze. Mirë po ta shti me kap, ato ta natën, është absurd i lojt vetë, nuk ka kur farë kuptimi e parë. E dyta, shka du me thënë? Du me thënë se... vetë artisti duhet me qenë indërgjeqëm se manë përgjëtësi. Pse? Se masa ty të më dhënë një farforme për të jebë besimin edhe ti e ki atë përgjëtësin edhe me eduku masën. Se dhe masa delë për shemë, që ka me bu, a i ka ardhë aty në mëramje, s'ka qare pa nejtë, ta është ti e ka pa ty edhe bastardonë. Oshtë raporti edhe respekti indërsjellët. Kur ai vjen të respekton, pse ti shkon pa pregadit? A din kush bon asi muzike? Ata njerës që nuk pregaditen, nuk jam kunder, po kjo ka të bëj kryesisht me punën. Nuk punon, vetëm që ato e kam su të njetën, a i veç me që ato. Pastaj sile tre thasaj. Një këngëtar me vlera duhet me pas koncept. Une kam punu gjithmonë, kam qenë adhurus i punës, une para se me shku mramje, kam ditë përshamo vetë ditë, 15 ditë për para. Une mullë të shpia, kam marë lapsin, fletoren, e kam punu programe. Kanga numër një, me qka kam e njës, me qka kam me vazhdu, ku me nëjë une me prekë, në fundë, si do të përfundoj. Une kam pas mramje 10 ditë për para. Une 10 ditë për para i bojshë mramje. Ajo mramja mo ka qenë veç kështu formalitet që ka qenë live, se une në krytë temë i kam pas mramje gjithmonë për para. Pse se edhe mu pregadit me pru di shka tre, me shtu, ose s'paku që ajo shka o me qenë mirë me vlerë. Kemi shumë tema mi diskutu, po ndaj edhe disa mesajë, ti mere kitarën, mere me të mirë që me të ngu, se kime na knu tash. Laj Kavuqetërna, përshëndetje, falemderit shumë, Luan Durguti, përshëndetje nga Bajerëmi, suksese më tutje për dytë, falemderit. Është miku im, Tahir Qitaku, përshëndetje për zemërt, Obre muzika të knaqë zemrën, përshëndetje juve inderuar dhe mjusafyrin kënga është ushqimi zemrës dhe i shpirtit, falemderit. Përshëndetje për dytë legenda të Raovecit, respekt, Arment Haji Mustafa, një tjetër këntar i yni im mrekulueshëm. Përshëndetje gjithashtu. Nërko që falenderoj në këto qaste Labinotin, mikun ton, Labinot Regja dhe Raoveci sot gjithmon dhe gjithoher që i përcjedh programet tonë dhe më pas i shpërnda në portalin atje. Falemderit Raoveci sot. Qfar do nga këndosh? Po, tash pasi që programi pjesën më të mave ka audiencën e mërgatës, atër me ju përshtat pak temës, në i kanë... Këj televizion është televizion i mërgatës, Alpsa e është syri, goja dhe veshi i mërgatës. Dhe ne bëjmë, në fakt, po mundohemi për të bërtë pa mundurën, që mërgata ta ketë një sofer, të ke cilja sofer ullet dhe knaqet me kultur, me prurje, me promovime e këto lojgjera. Jo, është ide fantastike i lumë të ati që i ka ranë mend. Bashkim moti. I lumë të ati edhe pse personalisht nuk e njo, po e përgëzoj se që e ka njëri kreativ. Edhe më pëlqen njerës që janë kreativ edhe që
i gjejnë ato boshllëqe dhe i plotësojnë, se sot në këtë periudhë kohore që po kalon njerëzimi, pjesa më e madhe çka duhet është me mendu pak më shumë dhe me qenë më kreativ, se mundet shumë sene më bëjmë me pak parës, me pak kushte, me e përgëzoj. Faleminderit shumë. Tema, edhe më pëlqen, i falenderoj edhe Margatën, edhe vet pronarin, po edhe tyn veçanti se ti e jep maksimumin për çdo send që e bën, unë edhe pse të njoh moti, po sonte pak më ke befasuar më shumë se bajgi me temeli ke hyrë kështu. Sa pas rast asnjëherë më ngushtu ka shumë. Hala do të ngushtosh në pjesën e dytë. Edhe më vjen shumë tepër mirë që më ka dhënë mundësia me qenë pranë mërgjimtarve tonë për të cilët ne kemi shumë mall edhe ndaj të cilëve ne kemi borx të jashtëzakonshëm, se Margata është ajo fryma që na ka majtë gjallë edhe shpresa. Shumica thënë po që kanë pru pare, po për mi ati fakti është edhe një fakt tjetër që na në vazhdimësi kohën e krizës ne kemi pas një mbështetje, ka qenë ajo shpresa që s'na kalon me vdekë, se na e kemi dikon aty se na qonaj, s'na lena i keqë. Se cili kemi pas, besoj, në familje edhe në tafërm që, më thonë, na kemi ditë, edhe pse është të vështirë, s'na se na qonaj, edhe nuk na harojnë. Ajo ka qenë shpresa dhe falja tynve, a me majtë një popull me shpresë, ajo është punë shumë e madhe dhe kontributi atynve, veç i shala i madhe i Zotë, ja është problem, po për neve. Dhe për ta plotësuar këtë, fal atyre, unë jam me rogë. Falë Margatës, unë jam me rogë. Po kalojmë edhe këtë pjesë, kjo është po se po, kjo është kontributi direkt, po edhe kontributi indirekt që ka qenë, do më thonë, i ngulitur në ndërdijen tonë, që unë e tash pesho, do më thonë, vazhdimisht, unë e vetë si fmi edhe të rritë e kam pasat bindje, ajtë se tash kur vjenë, daja e jem ma bjen bicikla. Pa tjetër, pa tjetër, e kemi një dikët. Po, se ajtë popunon atje, po se kënej kanë qenë kushtet e pështira, na krejtë kemë përjetu periudën e viteve 90-a të kënej kanë qenë të mërë. Nisar, po e pres këngën, kam shumë mesaje, kam shumë pytje me t'i bë. Okej, vetëm pa. Atëherë, për respektin e Margatës, më dhënë, do t'a këndoj një kontë pak nostalgjike, besoj çdo kush që është në mërgim, e ka pas ka një dashnikin e... Edhe e ka, edhe vazhdo në taket. Ka me pas ta njetën, atë që diskutohet, a e pun, po... Kur u ktheva prej gurbetit... Super! Kur u ktheva, o prej gurbeti, ma shëntime në shkova ta tako. Më tha nana, e saj t'jalo i shkrete, ajo nesër në tjetër fis po shkon. Ku i t'jan krushin, o te po jata, pashën time që po vin me man. Qenë kanë shoku të jetës që e pata, për të cilin do të hyjan zjan. Nusë zduan të takoj, ka friklotën të më tradojnë, e androjnë për qafim, so duron shpirtin, di gju flakon shpirtin. Kushe mba në dorë bajrakun, zemrësia këllmoj gjakun, trathoj vasham me shokun tim, smeti tjetër veç rakia, veç rakia mikuin. Bravo. Faleminderit shumë. Dhe kush thot që Raoveci nuk ka një selami kolonjët vetin? Jo, kjo shumë. Sabit Berisha, respekt për dytë, Visari është një talent i vërtet. Faton Dule, përshëndetje, inderuar me Zahir, stafin dhe mysafyrët, falemderit Daja Fatko. Një përshëndetjet për zemërt, për një futbolist dhe një trajner super të sukseshëm, i cili kam përshëndipjen që po e mban gjallë futbolin ton. Fadil Vuqetërna thot, ju përshëndes stafin e mrekulueshëm, pësaqërisht Visarin, suksese më tutje, me një këngë të bukur. Faleminderit.
Zoja Gjyle Desku, përshëndetje, ju përshëndes nga zemra juve në studio. Zotri Shefqet Hoti, përshëndetje edhe të Valpë së e, përshëndetje edhe për juve të dy raove casit. Faleminderit shumë, nërkohë që në këto qaste unë dua të falenderoj sponsorët dhe bizneset që produktin e tyre i kanë besuar RTV Alpë së e, presim edhe bashkëpunimet të tjera, nëse doni kuptohet që edhe të tjere të din për veprimtarin tuaj, atër shfrytëzojeni forcën tonë. Teleshikues të dashur, jemi bashkë në pjesën e dytë të bashkëbisedimit këtu në Gjurmët. Faleminderit që jeni bashkë me ne, mysafyri im, Visar Hajrullaga, këngëtar. Do të flasim për këto prezantimet, përmende ahengjet, mbrëmjet të ndryshme muzikore, e besa edhe këto semi matura, matura të cilat i ke përcjedhë. Si e bën vetë, apo ke ndonjë ekip, nërko që tani ditët e fundit ti ke formuar një band, sa kam informacion? Po, pjesën dërmuse të
eventeve që kam performu, edhe njerëzit më kanë njoftë se ashtu kam, jam formu ma shumë. Vetë arsyeja ka qenë pak se kërkesat që i kam ma specifike. Edhe programin, repertuarin që i bëj, kërkojnë pak ma shumë punë edhe për kushtim, edhe kam pas pak problem, dhe më thonë, me bo me grupin ashtu, sepse ajo kërkon një punë më të madhe edhe ushtrime, une vetë prej vetë vetës, po nisem duke fajsu vetë vetën s'pare se tash duhet me qenë realist edhe muzika lypë shumë për kushtim, në qoftë se si rast jem që kam edhe një punë të dytë, e që kjo puna e dytë faktikisht është e para, kjo pjesa tjetër, edhe më krijon shumë pak kohë për ushtrime, sidomos me grupin. Une kam gjetat ko ma të përshtatshme, dhe më thonë, mu vjedh ka pak të shpia dhe ajo më kam mundësu me ushtru vetë. E, ajo pastaj ka prodhu atë formën që une me bo programin vetë dhe me njof programin të mirë, edhe një farë mënyre ma kam byllë derën për bashkëpunim me kolegë, dhe përse në bashkëpunojmë shumë mirë me gjithë kolegë, për diçka ma serioze, prapë jam ma i sigurt kam qenë, ma i sigurt, dhe më thonë, gjithmonë vetë. Se me Synthesizer i bëjësha programin komplet, më thonë, vetë i bi Synthesizerit, vetë kënoj, edhe njerëzit e kanë pëlqyë atë formë, ashtu. Pastaj mu duke edhe ma letë, se tash me i mbledhë, ky donë, a i zdonë, besa kanë ndikua dhe qmimi. Se njerëzit tash dojnë me kalu ma lirë, konat, janë pak fështira. Kjo ka qenë deri vonë, tash e një 4 mujë, dhe më thonë, në une kam marrë një iniciativë ma serioze kjo, arsyja ka qenë e kërkesave, sepse tash kam relativisht mirë kërkesa për darsma, se kam kënu në për darsma të vogla, të më thonë 100-200 musafir, po tash për në thire njeri 5-600 musafir, une ajo kërkon një tjetër qasje, ma serioze, edhe une kam pa të domosdoshme, të më thonë thjesht, mull, ose me vazhdu, ose faktikisht edhe me ndërprej, se tash po dali një tjetër fazë, të më thonë që kërkon më shumë përgjithsi, kërkon më shumë seriozitet, profesionalizm, edhe me shokë muzikanta. Mirë, kur jemi të këto dasma, do më thënë, për 100-200 vetë, sa do, edhe 100 edhe 200, një i vetëm, sa është sfidue se ta realizosh një program? Është shumë sfidue, sepse tash, kur është numëri më i madhë i dasma me vërjetë, përshamë kërë të bjenë gjdo natë ti me kënu, atër e kuptonë sa është sfiduse, se është edhe stresuse, pas taj është lodhja e madhe, sepse ti duesh me mbri pikun, ti duesh me i që krejtve në kam, ndarësëm nuk mëjsh me po koncert, unë e mëra mjerinore, përshamë në i kank, balada, senë edhe njerëzit kënaqen, mirë po ndarësëm, duhet me i dhanëzor, edhe duesh mirë me mëjsh mikrofonën, thjesht me bo atmosferë që njerëzit kanë ardhë më kënaqë, edhe ai zoti darsmës lypë atmosferë. Kjo është ajo, po falë edhe teknikës, sepse tash përshamu me marë Synthesizerat, kanë dalë shumë sofistikum, edhe njerës edhe na, edhe njerës tjerë punojnë, edhe kanë bu matë letë, po sa do kudo prapë është fështirë. Njo i vetëm është shumë problem, sepse krejtë barat bjen ty komplet, kjo ma qënë malin si kurse këta që kanë qenë dhe vetë punësuar në biznes, si kurse jam unë në biznes. Më thënë, krejt punë duesh me i bo vetë, për ndryshë nëse merë një ndërmarje të madhe të organizume, cila ka sektoret e ndame, ka administratën, ka sektorin e veçanë për se cilën pjesë, më thënë, punë të danë, edhe bara është ma e letë. A kjo punë ti me shku për shamull vetë krejt natën me bo muzikë, edhe me tra disa netë radhazi, është ti për e sfiduse, prap edhe një për parësi po jalo moshës. Mendoj që mosha e përbalon. Mirë, po ure e kom pa. Falemderit Naser Peci, thot përshëndetje i nderuar moderator, për ju stafin tuaj dhe për mysafyrin tuaj, një përshëndetje shkojnë dhe për gjithë shikuesit, me respekt Naser Peci Bayern. Falemderit Naser. Sa herë shikoj fotografin tënde me qiftelin mu zemrë malë më bëhet, se është një nga instrumentet që unë mas shumë ti edua edhe tingullin. Dhe jam shumë i lumtur që pikrisht visarin e kam, se është, flasim për Anadrinin, është mohikani i fundit që e kultivon muzikën qytetare, sepse gjithë të tjerët në një farë forme, jo që
i kanë ikur kësaj, po e kanë modifikuar, e kanë bërë pak më turbofolke, nuk e di, tani pse, është problem në vete. Agi Morina, me respekt dhe konsiderat të lartë, ju përshëndes të dyve dhe RTV Alpse, faleminderit zote Agim, përshëndetje e përzemërt. Të pyeta për dasmat, sa është sfiduese për vetë faktin se ne, si shqiptar, si popull, si komb, e kemi atë pjesën knoma një grusht dhe, knoma oh, kunon po mda me disi, e ke patur këtë problem kur të vinë, nuk e di, gra, bura, ej, 10 euro, 50 euro knoma këtë këngë që me të aprish atë skemën programore. Apo repertuari është strikt i yti dhe ti merresh vesh me dasmorin, apo zotin e shtëpisë? Kjo prapë po kthena te edukata, shumë lun rol. Njeri që të merrn, që e merrn këtë rast për shembull visorin dorsëm. A e din kënë e ka marrë? Mhm. Edhe visori e din kush e ka thirr. E qartë. Çfarë strukturë të njerëzve ka? Shumë pak, mos më thon as pak, qillon ndonjëherë ti shka si soi ndorsma ku knoj. Pse? Sepse programi që i bëj për shembull ndorsma, automatikisht edhe mu ma leton sepse e përzgjedh një strukturë dasmorëve të cilët domethënë kanë dëshirë atë stil. Mm-hmm. Ata njerëz që dëshirojnë këtë stil të muzikës, që unë e bëj, domethënë e konsiderojnë veten pak më me edukat, mm-hmm. edhe nuk kam kështu, tash isha para 3 dite, isha një dorsëm, domethënë e vogël, edhe thjesht u fascinova domethënë me strukturën e njerëzve. Ai zoti dorsmës, ishte me çifte, dorsëm e vogël, po mirë organizuar mm-hmm. shumë, edhe kaluam për mrekulli, edhe aty kur pa çfarë strukture, mrekulli. Domethënë nuk kam ka raste ku se alkooli e bën vetën, po aftësia e këngëtarit duhet me qenë edhe psikolog, se duhet me ditë me menaxhu, se ka unë sa ku mujt me vret, shumë në varet edhe prej reaksionit tënd, në çfarë mm-hmm. të provokon, edhe ti e kthen me provokim nxehet situata. Mm-hmm. Duhet me ditë me shu zjarin, jo. Da. Edhe unë në ato raste jam shumë një prej principeve, domethënë që e kam zakonisht ndarsëm mos me përdor alkoolin, se ata pinë për shembull, edhe ti mm-hmm. kur pinë bak, masanej, ata pinë, ti je me ujë, je në rregull. Po. Ma dhe një inspirim pikrisht për alkoolin, por i realizoj edhe disa shkrimet të tjera. Thot, familja Kajdom që nga Nürnbergu i Gjermanis, ju përshëndet ty, Morisi, që e mrekullueshëm dhe këngëtari në studio, nëse ka mundësi me naknu një këngë gurbetit. Pa tjetër, faleminderit familja Kajdom që i, Bilbil Pagarusha, respekt zotri Visari, një njeri punëtor dhe i respektuar në Raovec, jo vetëm, zoti Bilbil. Jo vetëm në Raovec e kisha fjallën. Asim Shehu, jemi rrit me Visarin, me mbrëmjet e ti dhe këngët e ti cili i këndon në artin e vetë. Asim, përshëndetje e përzemërt edhe për ty. Faleminderit që e bashkë me ne. Do na këndosh edhe një këngë, sepse kam një pyetje pikrisht tek alkooli aty. Me të dëgjuare, kam që ta ruash zërin duhet nga një gotë, sepse të shkon pak më si bylbyl. Po pastaj, pas këngës do flasin. Ishtë ai Kajdom që i që lupin i këngë? Familja Kajdom që i ka kërkuar një këngë për gurbetin. Atër i përshëndesim familjen Kajdom që i, edhe të ta këndojmë një këngë gurbetin. Shtigjeve të fëmirisën, për sëri unë sot po këthem nuk ta kojeri. Zemra më thehe, sa pak lullen në livave, nuk ta kojt bukrën në sorkave, po që pëndodh me ty, që pëndodh, palsi e madhe. Dhe huni, tretu zi kraja e ulqini, dhe huni, e mos më lini, këthehuni, letë të gjohet këngë e shift e lisë, këthehuni, bite malsisë. Në prak të derës, presin nëna, i presin pite tyre, t'vinet marinuse,
me dasëm me tupana. Palët e detit u trazuan, se nuk kam a peshkatara të shkuan, a e haruan këdhe shqiptar. Me hunin, tret tuzi kraja e ulqini, me hunin, e mos më lini. Me hunin, le të gjojt kong e shift e nisën, e huni bitë malësisë. Faleminderit shumë, respekt për familjen ka i domë qaj. Kjo ishte një të themi dhurat për gjithë mërgatën. Unë shpesher në prezentimet e mi e them ambarin tonë, se po mos t'ishin ata, as ne nuk do t'ishim. Kështu që gjithmonë e kujtoj një këngë të mrekullueshme të motrave Mustafa. Faleminderit diaspor për gjithçka keni bërë dhe po bëni për ne. Dhe faleminderit që jeni bashkë me Alpsein, me programin Gjurmët dhe sonte me të ftuarin mikun tim Visar Hajrullaga, këngëtar. Ndërkohë do të vazhdojmë tutje respekt Visarit, tema e mrekullueshme Lajka Voqetërna. Përshëndetje për zemërt nga Podujeva të mrekullueshëm, këngëtari briljant, ah kjo muzikë e jona që po na mban shpirtin dhe që po vdes. Faleminderit Jehona, faleminderit Podujeva. Ndalojmë tek alkoholi, është e vërtet që alkoholi për ruajtjen e zërit ose para mbrëmjes, po ta një gotë, atëre ke zërin më kristal, si mirë mbahet zëri? Po, tash pyetja është shumë e vend, për arsye se kjo nuk ka të bëjë në aspektin fizik me telat e zërit, po ka të bëjë me aspektin psikologjik. Pse? Sepse alkoholi parimisht ndikon shumë keq për zërin. Kjo është në aspektin shëndetësor. Domethënë është rren, ata që thonë është rren. Mirë, po tash ku është pjesa pozitive? Pjesa pozitive është të pjesa e emocioneve. Në moment kër ti ki me dalë para publikut, ty të kapin emocionet, kompleksovosh. Atër shka të bon alkoholi? Kër ti merë pak alkohol, ty të qëtëson. E, tash kjo pjesa që ty të qëtëson, nimon shumë. Shumë ma te për se mos me pi alkohol e me rujtë zarin. E tash alkoholi, sidomos rakia, është shumë e damshme. Për arsye se raki kur të pinë, do më thonë, ashtu është reakcioni me telat e zërët, i shtrëngon edhe i blokon telat e zërët. Dhe vetë fakti, logikisht në qovë se e shikojmë, do më thonë, rakia vetë e nëze. Kur është zëri nëze duke kënu, ti jep ala, si mi qitë flakës benzin, edhe shkon, është feedback pozitivaj, është shumë keqë. Për atë arsye, ma e mira pjesë, ma e miri produkt për këndim është uji. Se ka pH neutrale, edhe, do më thonë, kur është në temperaturë dhomës, telat në zhen, po uji, për shamu të telat në zhen, temperatura është 37, 36, 7 në organizëm, atër ajo është 20-25, edhe me shumë nga dale e ullë temperaturën, edhe plus është neutral, nuk e dëmton mekanikisht. Alkoholi, të më thonë, mekanikisht në dëmton telat e zërit. Edhe këngëtarë më të mirë, që unë e i di me emna, nuk du mi i përmend, vetëm se kanë konsumu alkohol janë djegë, edhe janë përgjina. Përshëndetje dhe respekt për ju i nderuar me Zahir dhe këngëtarin Visar Hajrullaga, me zëtë mrekullueshëm, i dëshirojmë suksese. Merita Kafegjiu Kadiri, faleminderit, përshëndetje. E, përshëndetje për Merita në është. Mikja ime, përshëndetje për të dyja familjet, Kafegjiu dhe Kadiri, në veçan ti ndaloj tek familja Kadiri, në emrin tim, në emrë të stafit, Alpse, në emrë të Visarit kuptojt, po e në emrë të kipës Gjurmët, për t'i shprejur ngushlimet më sinqerte për humbjen e tyre. Qamil Sahiti, bravo Visar Hajrullaga, të mori nga Bergamo, Itali, të lumt o bur të punov të zani e pushka të boft. Faleminderit shumë. Raoveci, kur është muzika, e mirëfill po flasim, gëzon
emra të shumtë të këngëtarëve, të cilët tani më edhe janë të themi mbar popullori, kanë kaluar kufit, do të thënë Visar Hajrullaga, Labinot Regja, Çamil Ondozi, Vadet Haji Mustafa, Yemin Hajde, Arment Haji Mustafa, Qazim Haji Mustafa, Qaz Raoveci, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Ke patur me Labin, ke pat, më duket, një bashkëpunim, një potpuri, apo një sofër. A është punuar pak në këto bashkëpunime? Unë kam përshtypje nga këndvështrimi im, jo pak, po shumë pak. Dhe pse është kjo? Pse nuk keni qenë më të angazhuar? Ardiani Manmera, Harova edhe Ardianin, dhe më dhenë, ka zëra briljant, me në krye profesor Naser Dula, mos të harrojmë edhe atë. Kemi edhe instrumentalist të zotë, si që është Fatmir Pista, për shemë, si që janë dhezrit Mulla Avda, gjithashtu, Emiri dhe Fatmiri, Armendi, gjithashtu. Tani, nuk dua, sepse unë kam probleme me ndërgjegjen time, nuk dua të haroj ndonjë emër, po e harova, më falni, sepse fundja edhe unë jam njeri. Pa qëllim, po. Edhe unë jam njeri. Pra, në lidhje me këto bashkëpunime, pse nuk është bë më shumë? Po, tash, pyetja është shumë e vend. Faktori ko? Jo, faktori ko, po është faktori trend. Mos përputje, trendi i muzikës viteve të fundit, bukur një kohë gjatë, prej mas lufte e këndej, muzika është bë biznes. Më dhënë, këtu ka qenë komplet faji. Pse, edhe me një dorë, dhe më dhënë, këngëtarët kanë shumë faji, për arsye se kanë prish tregun, shkaku egoizmit që kanë tregu. Ka qenë krye këput, kjo forma e fitimeve, se këngëtarët kanë fitu, edhe krasim me muzikanta, këngëtarët kanë fitu mirë shumë, mas lufte, dhe më dhënë, paguën shtrejt. Edhe kjo forma e bashkëpunimeve ka sjellë direkt edhe si konflikt interesi. Dhe më thënë, nëse e kuptoj mirë, sepse unë dua ta thjeshtësoj për shqiptarët e mi të dashur, këtu është e gjithë esenca te kulaqi. Te kulaqi, që ashtë. Se tash, ne dy të shkojmë, për shemë, bëjnë një bashkëpunimun me Labinot Regjën. Edhe Labinot Regjën, dhe zotëni, unë e shmimi e më kaqë. Pa. Se me marë ti kaqë, unë e kom e kënu. Pa. Konflikti interesi. Ti Labinot Regja, vazhdo ti me emrin ton, unë vazhdoj me emrin ti, edhe nuk ka pas. Këngëtar të cilët kanë punu në grupe, për shemull që ka pas dy këngëtar, ato në rave s'pak është duke mas lufte, nuk ka pas. Çdo gjë është e çmimi. Ishin bo dhe bashkëpunimet mira dhe grupe me ka 2-3 këngëtar, me shtu mirë, po ka shku çdo gjë në reduktiv, se ka hyla këmija. Thjeshtë. Qovë se ti e godet një darsën 2.000 euro, e këngëtarin starti kërkon 1.200 euro vetë me i marë. Kjo me njerë nënkupton që ata muzikanta 2-3 vetët duhet ka 2-300 euro me nda. Edhe këngëtarët kanë fajnë kryesor se e kanë shti hilin, edhe kanë pas lakmin shumë madhe, staj ka ju gara mes këngëtarëve, kush po fiton ma shumë, që e ka rritë edhe ma tje për këto, edhe do më thonë aty pastaj ka ra dhe vlera, se nuk është një më thonë si me 2, si me 3, si me 4, nuk është njëj si me kënu 2 këngëtarë, për shemull me 2 zona, me shku që shokë ndu ma heret, une që për shemull duhet me cek shumë ka paspëlqy dueti profesori jo nderum Çamil Shtavica me Shkelzen Hamzen, që kanë kënu, ata kanë qenë një model shumë mirë për neve, kanë kënu kangë të mirë filtra, kanë tinglu për mrekulli dytë, një kosishtë, që kënu ishën dhe më dhe tërë. Ka ato, po edhe për bashkëpunime dy këngëtarë me bo, i bojnë mirë po pastaj, se kjo bartë edhe një rezikë, në qovë se ti bojnë një duet me dikone, edhe i pëlqenë dikujtë, edhe dojnë me ju pasë dy vendarsëm, atërë duhet veç e veç me i thiraj, edhe zbulion, thotë unës du, të më dhënë me ardhë me aqmim, aji është për mund kështu, pastaj përzien, është lakmija, edukata, është pak faktor kompleks, po që thëjmë na edhim ku flenë lepri, Mirë, unë, sepse nuk duhet flejre hatë, pas këti emisioni duhet flejre hatë, një përshëndetit për zemër për profesor Yunus Mulla Avda, i cili, në fakt me cilin unë kam patur ndirin dhe knatsin, edhe të merem në mënyrë amatore me këndim, gjithashtu
Mifta Mustafa, një nga zërat e para, shumë dasma na i ka realizu, familja Zhuniqi, Naseri, Vullneti, Dreni, Saranda Krasniqi, Teuta Gashi, shumë janë këngëtarë, vërtet shumë, por që mos ma merrni për të madhe, po u kujtova do përmendi. Përshëndetje nga Austria, Visar, suksese më tutje, Ilvi Hoxha, faleminderit. Faleminderit, Ilvi. Faleminderit shumë, Mender Qofsh Merita, faleminderit juve që jeni bashkë me ne, Emira Himdule, përshëndetje nga Emira nga Gjermania, ty së pari, po ashtu edhe këngtarin ton të Raovecit, po ashtu përshëndes edhe familjen ti me Himdule, faleminderit shumë, gjithashtu i përshëndesim dhe i urojmë natë mirë. Udhët e mija, remake apo përpunimi i këngës Udhët e mija, pse pikrisht kjo këngë? Kishte diçka personale, si erdhi ideja që ta bësh coverin e kësaj këngë? Ajo ka qenë, ideja ka qenë e Ardit Sylkës. Ardit i është një kujzhi jam, është një djalë tepër inteligjent edhe është shumë kvalitativ, të më shtu personalitet me vlera edhe ka shumë shlif si menager, edhe parcial trendin nivel kombëtar, domethënë, edhe ishte një punë dikush tjetër ka pas me incizu diçka, një kompani, një bashkëpunëtor janë të fama eventit ata, janë shumë serioz punojnë edhe Arditi më tha, "Adin, është një mundësi, tha Visar kështu, më bë një punë e mirë, masi janë aty." Më thon çamë, "Ajo a bë pak shpejt, më brenda një dite." Edhe e menova, tash trendi i coverave është aktual. Edhe hajtë thashtë bëjt diçka, se nuk kisha, e kisha punu me veç kongën teme, dhe më dhe në para ati coverit e kom punu kongën, që është kongë profesionale e jemi, një balat që e pa të bo, edhe a i tha është trendi, mundësia është, qa me bo, kretë rasisht aty, derisa ishim të inajt në tavolin, ishim të bo muzikë edhe, mas e kënova une kretë rasisht këtë kongë, a tha pse, tha adin kjo mundet më bo, e pastaj shkova në Drenovc te kolegu jonë i shumë i respektuar, është një djalë fantastik edhe muzikant i mirë, ka studion e vet, Besim Zyberaj. Tash Besi çështu, okay, tha, se unë kam lehtë se pjesë ti bëj vet, ai vetëm i rregullon studio, tash unë në studio nuk i njoh programet, ai ka rregulluar shumë mirë, mua më pa të pëlqy, domethënë edhe në një farë mënyre, prapë po kthehemi te gurbeti. Temat që janë me gurbet kanë emocion. Une prapë po këthejna të jo, këngëtari duhet me ditë se arma ma e forte qdo këngëtari është emocioni. Me qka ti mundesh me transmitu emocion? Më në këtë emision, në qofë se ne nuk mujmë me transmitu emocion, nuk mlenë, nuk kam njerë, nuk ashtë muzika bërtim, dele dhe bërtet, njerëzit dojnë emocion. Te këngë të gurbetit më shifet, fshijet shumë dhimbje, shumë mal, edhe une i kam ma letë. Se ka shumë emocion edhe i kapi edhe muj me transmitu. E kom, nështëta me të lindur vjen, nështëta dhe pse me gitarë, më su, ashtu, gjithmonë me interpretu me emocion edhe ato këngë më shkojnë. Po, këngën tënde, do më thënë, kryimin tënde, bashkëpunëtorët, teksti, muzika, aranjmani, incizimi? Kënga ime, do më thënë, para profesionale që e kam bo, është vetëmia, teksti, muzika dhe aranjmani dhe ato janë Artan Bakia është një muzicien të cilin vlerësua jo vetëm une, krejtë Shqiptaria, ajo është një kantë autor, është fenomena, i zoti e ka dhënë qashtu tanën edhe aji, mas jemi njoftu, isha une e kënova në Zambakun e Prizrenit, para 3 viteve tash, edhe aty e njoftova Artanin, unë isha pjesë marës edhe aji, e pastaj më tha, din, ecë, provo, kam dishka për ty, shkova në studio, ndëgjova disa kongë dhe thash, kjo po më pëlqenë. Okej, tha, ajde po provojmë, e bonëm, mu më pëlqenë. Adin, është një kongë që ka vlerë, do më thënë, është një frim pak e re, ma shumë është një... Realizim shumë i bukur. Shumë i bukur, edhe është një frim pak ma mediterane, ma ka stili kroat, pak ashtu dishka, do më thënë, më pëlqej, ka qytetrim. Pa. Në të kongë, edhe mu më pëlqej, nuk është e keqe, do më thënë, se une kam dëshirë me bo një karjerë, sa do që e bëj, po me metë disa materiale të jesin gjurëmët, tash po këthejemi të emisionit. E gjithë ideja është të gjurëmët. E që do gjurëmë në binë në për emisionet mira, me gjurëmë. Pa tjetër. Respekt për ju dhe Visarin, Fatos Hasku, faleminderit Fatos. Faleminderit shumë.
Përshëndetje për të dytë për stafin e juj, veçdeshta me ju tregu visari që më mungon ai korridori i banesës që disa herë shkojshën në banesë që dhojshë visari duke ushtru. Muzika ishte talava e unë këcesha aty në korridor, ha ha ha. Burim, është bajanako im, burimi. Pikrisht e kjo pjesë, burimi po vën pak shaka visari. Nuk bën shaka, po burimi është adhurus i talavas edhe ai... Ky është une, i përbetum. Ky është i përbetum. Unë nuk o që nuk e di, unë e di talavan, po nuk pa, e kultivoj. Pa. Edhe burimi është ashtu është ai. Edhe sa herë të kaloj ke dike që po ushtroi veç çel ke derën ai. E din ti njoh shpejt e shpejt, edhe ai luaj ke din aty në korridor. Ndërkohë që kur jemi tek burimi e përshëndes bagjanakun tën, tani u bëm hajde mëre hajde familjarizëm. E kisha një CD t'ja bëj gati pardje dhe un kështu i kam pasur duart. Subhanallah, o Zot i madh, çfarë po dëgjoj? Sepse u dasht ta kompletosh atë CD-n. Mirë, po kjo nuk është tema, përshëndetje burimit, faleminderit shumë. Një realizim shumë i bukur që unë të paktën e pëlqeva, potpuria për festat e fund vitit dhe më pas ekipa si erdhi pikrisht tek këta emra që i ke përgjedh. Unë thash domosdoshmë kush kë? Si kush kujt i ka? Unë jam iniciator vazhdimisht. Unë egzoj atë privilegj, atë edhe të shokt. Krejt shok muzikanta, qoftë edhe të muzikës edhe kështu kanë respekt. Por ato ma japin besimin se e din se une parimisht dhe më tonë punoj nërshon. Edhe jam shumë i sinqert edhe nuk i bjen keq. Se spaku nuk e rezikoj e kërken dhe më tonë nuk kam qef me dëmtu. Kjo baza kur një që disha me bu, e nisi me shumë zemër edhe ata ma japin atë drejtë vazhdimisht edhe i mlodha une, Bajrami. Për ndryshe me i prezentu, të më dhëmë Bajrami është baterist, Sunibi, Sunib Spahiu, Bajrami Jupi baterist, Sunib Spahiu është klaviaturist, basist, në të rast, të më dhëmë, është Roland Mullavda, si solosint, edhe në mungon një klarinetist, të cilin, të më dhëmë, ne kemi sfidën, tashimi disa bisedime me disa, por jemi të mundu me përzgjell një i cili me stilin ton do të përputhet. Mirë, po kjo ekipa, Mozvadh është një të themi, një para pregaditje për sezonën e dasmave? Krye këput është për atë. Se une kam dasmat të goditura, me thënë dhe une kam pranu me këndu në për dasmat, herë nuk mundesh tash në dasma që shdo me shku. Dasma është përgjithsie madhe, se njerit përzgjet. Edhe une kam dëshirë me qenë maksimalisht i përgjithshëm. Spaku, kjo në nënkuptonë, ne bëjmë prova gjdo dy ditë, që djesë kemi mujtë edhe sot, nesër kemi prova, parë dje kemi pas prova, gjdo dy ditë bëjmë prova me grupin, edhe jemi shumë serios, amo grupi funksionon ekskluzivisht vetëm për darsme. Edhe unë kam dëshirë të ashtë të tjetë, më thonë me dhonë edhe ne kontribut në këtë sferë, se e shohë si sfiduse, unë e kam kënu në darsme, mirë po në këtë format kam dëshirë edhe këta me bo, e pas taj... Ta është njëri ka andra, kupton njërë kom pas andrë me mësu gitarë, pas taj me gitarë me kënu, o lindi sinëcajzeri, edhe jo një sfit, pas taj edhe me sinëcajzer me kënu, pas taj më lindi dëshira, pëse mësë me punë një grupë. Emocioni është shumë më ndryshe në grupë. Sa je i knaqër me këtë realizim? Jam te për i knaqër, une kemi punu në me këta djemë dhe pas taj i thash atyra, hajde, na po punojmë, une jam njëri që kam dëshirë me i materializu dijen. Jo me punu edhe mu më shef. Unë e bëj një sënd, për shambull, në kam su gitarë, në kam qef me shku të Mizahiri edhe mira gitarë, se unë nuk rinjë shpi mu më shef. Dikush, shumë i ribjerë, këtë pa priton, nuk banë, materializot dhije. Ti, për shambull, ke bëj investim, ke shtu vlera në veti, po ti reflekton vlerat e tua gjithka, edhe unë përgëzoj, se më pëlqen njerës që materializojnë gjanat, që kanë guxim me dalë. Ska lidhje, gabimet janë rruga drejtë suksesi, nuk ka gabime, kam sime. Shdo gabim më mësim. Pa, dua sa më shumë tema realisht, unë kam shumë të lashe me faktorin ko, ja, 20 minuta kemi ikur nga koha e regullt, nërko që unë as 50% të pyetjeve nuk i kam, sepse dua edhe vëmendjen kuptohet atyre falë të cilve edhe jam, mërgatës time. Përshëndetje Vlora, Dritan Revaj, faleminderit shumë, minë brëma dhe mirë se keni arë këtu.
Gjithashtu thot përshëndetje Morisi, përshëndetje edhe këngëtarit Alp Sehe që na kënaqi me këto programe, ju uroj natë të mirë nga Berlini Mentori. Faleminderit Mentor, përshëndetje Berlini. Ajo çfarë dua tani të të pyes pikrisht tek festivalet, ti e përmende Zambakun e Prizrenit, mendon që shpërblimet unë ty, ti mu, apo aty ka vërtet, a i më i mirë e merë shpërblimin? Ska realitet. Nuk jam kundër, unë nuk jam i revoltum. E di pse pyet. Unë jam nisë me ato me rëndësi pjesë marja, s'kam shku me fitues. Sepse, unë kam qenë pjesë e duhet të jem. Për herë të parë po flasë publikisht, pjesë e duhet të jem. Dhe aty në duhet të jem, është aluduar që unë të jemi pari. Kam qenë me Kaltrina Selimi në grupë, po që mu më është bë një padrejtësi të cilën padrejtësi unë e manifestova me bojkotim. Dëmë dhe në organizatori i këti eventi ka qenë Rifat Avdiu, gazetari i mirë njohur, showman, prezentus. Pra ndaj po të pyës, ka monti me aty, ke vrejt në i gjë aty në Zambakun e Prizrenit? Tash. Aty, mu më ka pëlqyja jo forma, tash Zambaku është festival serios, mirë po në këtë pjesë ka shumë jo pak. Krye këput, është dëgjën. Pa, pa, pa. Aty është me montaj. Tash, para 2 vjetës e tash nuk ka majtë, ka qenë ma profesional. Erën e fundit ishte Rovena Dillo, shumë emna ishën. Unë e kur isha, ka pas edhe këngëtare emna, po ma shumë, a këtash ka pas edhe të Shqipnisit, ka pas emna në nivel të stradës mbarë komptare, dhe në emna që... E kam patur Menanin, Menan Kiseri, një nga organizatorët e Zambakut, i cili kishte këtë mdheth, pikrisht, pra ndaj edhe të pyte. Se aty spari, dhe më thënë, shpërblimet shkojnë se... Nasi Shqiptar, shumicën e rasteve kom vrejt që kemi tendenca për gjanat lira. Jepja Mizahirit se ja ka bo që t'ky këngëtarën e të merë se nëse merë e vendin e parë 200 euro i shkojnë në ti kompozitori i cili është brenda juristu se brenda rethit në ngusht. Ka shumë elemente, nuk du me umarë me se është e ullëta, jo? Qka është Zambaku, dhe më dhëmë qka përpasonë dhe ku shot, qka një instrumentist ka, është gjyna, me ndodhë këtë sene. Po ndodhën, se këto e bjen kriza, shumica e muzicientave nuk muinë mu gjithë me këtë kohë në rej, këta që janë profesionali, këta që përshemë dhe është të nënqmime dhe për ata, se një këngëtar i muzikës turbo folk, jeton si lord, sot është milioner, mas me thonë milioner, po ata të shkretit as me një rogë, nuk muinë me arë në shpreje dhe normalisht që të gjana ndohë. Mirë, vazhdoj me pyetje tjera, një përshëndetit për zemër për profesor Ali Dula dhe një kosishë këngëtar shumë i ëmbël. Pyetja ime, e the, unë pëlqej sfidat. E ke sfiduar vetën edhe në, të themi, kanta autore, gjithë veprat e jetë e jotja, muzika, via melodike, teksti. Po. E une, si studente, kam bu një kong shumë të mirë, ma kanë pëlqy shoqënia, krejtë. E kam bu edhe tekstin dhe muzikën, edhe do të keni rastin bashkë mirë që më përkujtohet se dhe të kënoj. Pa tjetër. Po, dasht edhe një kong për grupet me kënu, po, nëse jo, nuk ka mundësi. Jo, ka mundësi pa tjetër, unë nuk kam tjetër me kohën. E une si student në vitin e parë, do më thonë si krej student, a na kishim kushtet e fështira, e to ishim në përdo banesa, në podrume, dhe, se jeti nuk mund me banume. Ato që kam, une nuk kam, une, më thonë, kam rjedhë për një familje mes e ullët, adin jo. Pjesën dërmu se kam, jam shkollu edhe vetë. Po, nuk kam pas luks, po shka po më pëlqenë se ato ambijente qashtu qysh kanë qenë, kam pas ngrotësie dhe ka pas emocion, e di se diku në vitin e dytë, pastaj kom komponu edhe tekste dhe muzikë, atëherë rrimë s'ka pas, në nani rrima edhe e zashirin, unë isha vetë, të si mërë t'jë ndalë diku, në zakonisht lezojisha edhe gitarën gjithë dhe kom pasat, gjithmonë, si student, librin edhe gitarën, biblioteka ka qenë, të më thonë, orari jem ka qenë muqun në 5 saba, me shkun bibliotek dhe në 10, 9-10, me shkun menze me ongër buk, në i ligjerat, në i disha prap, bibliotek, të më në këthesh, pak më banes, pushon prap, në ramjen tjetër në bibliotek, se pak me grup. Dinamika. Po, e s'ka pas rrim, e di që, të më thonë,
edhe është interesant kjo puna e inspirimit, se mu merë dhe krejt konga për brenda një ure e bona, me tekst me muzikë edhe është teksti, teksti nuk, so unë sot kur s'mu me bota. Ka ndodhë edhe disa raste, kom pas në gjumë në ndra, në më dhënë këto se kom cek asë njerë, për cek i tash, po pse për cek i se po du me kalzu që është dishka mbi natyrshme, nuk ka dhe bëj kjo me njeve. Unë e mendoj, thell e kom menu këtë tim, që na në disa faza, në disa gjendje na lidhemi me disa tjera nivele. Super fuqi. Tash, na është pak është abstrakte, po në kushte normale, tash më ullë, une nuk muj më kur me bua si ka. Mirë pa, jo... Une e di shumë herë natën, më falë, se të përndërpres shumë herë. Disa herë ka ndodhë natës, të më dhënë, si në ndër, me marrë komplet konga, me tekst, me krejt, pri këto isha muqu, s'kisha as me shkajmi një qizu. Edhe, u që isha pri gjumit, e ala e disha, e këno isha. Masa ne, i bisha me flejt, pas ne sa ba, s'mu kujtojke. A, i shkon një mega hit, ati qa. Se nuk e di tash, prej marakut malë kur ke, truni punon në ato, e ti lidhë me do frekuenca tjera, dhe masa ne, kjo a me sfidu, e kom sfidu, ju me kast, që kom dash mu bu në kompozitora diqka, për që kjo më ka ndodhë njerë rrimë s'ka pas, shumë herë jam mundu s'ka mujtë, po që të herë njerë ka dhe, zë dhe ka dal një kongë e njerë. Kam edhe disa pyetje, do e dhe gjojmë në fakt edhe një interpretim të ndin, pastaj do e mbyllim me këtë këngën autor komplet, tani për gurbetin do të këndojmë, pastaj në mbyllje këngën. Kam dëshirë mos me Imet Borgjë bashkëdhetarëve tanë, për të cilët unë e vrej që edhe ti në vazhdimësi të regon një respekt edhe një kujdes. Pa tjetër, pa tjetër. Unë nuk jam kursy asë njerë, gurbeqarë kur vinë, në më dhënë në në format të ndryshme shumë jemi prezent në për ndeja, këtu në më dhënë në atës vinë sezonal, këtë drejtim nuk kam qare pa e përmendë edhe kolegun tim shumë të respektuarë, këngëtarën tashmë për masa dhe mbarë këngëtarë, Ardian Liman Merëb, dhe cilin shumë shpesh, më dhënë jemi prezent në për neja që i organizojnë, ata është bua dhe një loj trendi, kur vinë në gurbeqartë, sidomos në këto kushtet pandemis, janë të bu shumë në përshpia, kështu privatisht, 20 veta, 15-20 veta, e kemë pas shumë rëmje, bashkë me Ardianin, edhe kalojmë shumë mirë, dhe më dhënë, është një forum e komunikimit me qenë, është pak u kriju vetë vetë ju si rezultati nevojës, mirë po, kanë ende emocion, pra për thena të ajo pjesë. Pse se mjep shumë emocion, kër janë gjithë tu, bashkë të përmalu shumë, reflektojnë shumë pozitivitet, aj përmalimi, mu më knaqë, kër i shohë që ata knaqën, se reflektojnë knaqësi, aty jo të kalojmë shumë mirë. Për hirë të atyre, për respektin që kam dhe atyre, atër do të këndoj një kangë shumë mirë se mra në gjatë emisionit men, edhe besoj që javlen. I am li o atë dhe, o atë dhe, në zemër ty të kenë, veç ty të kenë, se pa ty, si jeton njeri, o në kafaz, nuk ka liri, se pa ty, si jeton njeri, o në kafaz, nuk ka liri. Këtë rrugë, këtë urat, këta fëmije dhe këta bura, o atë dhe. Edhe barkën që ma kej, por të dua, o atë dhe. Këtë rrugë, këtë urat, këta fëmije dhe këta bura, o atë dhe. Edhe barkën që ma ke, por të dua, o atë dhe. Balvitu, o flamu, o flamu, në zemër ty të kem, veç ty të kem, se pa ty, si jeton njeri, o në kafaz, nuk ka liri. Se pa ty, si jeton njeri, o në
ka faz, nuk ka liri. I kur shon Shqipën si balon, zemra ime veç këndon, veç këndon. Rritu i lumtur në liri, o atë vet i dashuri. I kur shon Shqipën si balon, zemra ime veç këndon, veç këndon. Jo rritu i lumtur në liri, o atë vet i dashuri. Për ndryshe, kjo kam më zgjon shumë emocion se Jeri baba e me ka pas shumë për qef. Edhe kur kënoj ke gjithmonë e majnë mend ashtu a i ledzoj ke në dhonë. Se vazhdimisht ka ledzu edhe atë transistorin e ka pas aty në vazhdimësi. E kur niske kjo kanë nga ideje ke krejt e shek e zonin. Unë jam shumë i dobet për këta këngë. Kur përmendet dhe në gjindja dheu, më mdheu, toka... Kjo kanë është... Shumë mirë shtrisht e punume, është grupi TNT, mirë po, kjo kongë është merita e dhe gjatë Maculles, ta është tekstin nuk e di kush e ka bo, po që që mirë është e ngërthime, është edhe patriotike, është edhe malë ngjyse. Është përshkrimi i kohës, ma i miri përshkrim për shqiptarin, që ka mundet me qenë, kjo është forma. Jeta në kafaz nuk jetohet mirë. Qfar me ndonë për duete? Pse bëhen duete? Për hirë të lajkave, klikimeve... Kjo bashkim i forcave. A, bashkim i forcave. Kjo është bashkim i forcave, o bo një trend, tash, dhe më dhënë, thjesht njerëzit po dojnë me pas dy këngëtarë ndarësëm, ma shumë me dhesë, që për mendimin temë është ma keqë. Se ka rivalitet aty, dy këngëtarë në qësë janë të ushtrumë me zveti, punojnë bashkë, dhe dhe në prova dhe krejtë, janë të koordinu mirë. Mirë, por në qësë shkojnë dy këngëtarë, të pa koordinu, kur gjo, ashtu, ajo është merë. Ajo darë së më është vezhurëm, nuk ka të bëjmë e realitet. Po, fajnë prapë e ka audienca një farforme, pëse se nuk prej mosdijes, se ti jep edhe ma shumë pare, edhe për ma keqë. Kër jemi tek parja, është i shtrejt Visari? Visari ka qenë ti e njef edhe personalisht... Une njo, po mërgata nuk e njef. Une kam qenë racional gjdo herë me gjdo këndë dhe kam mirë kuptu. Mirë, tani publikisht për çmime nuk flitet, por që, do më dhënë, marë parasysh ekonomin është i përshtatëshë. Ma shumë se i përshtatëshë. Ma shumë se i përshtatëshë. Atër shqiptarët e mi të dashur, ja ku e keni, ma shumë se i përshtatëshë. Thot kështu, Zotri Moris, ju lutem me knatësi, ju dëgjoj e mos e nalë programin vetëm vazhdoni se kemi safirin e mrekulueshëm Allahu ju rujtë. Lajka vëqetër në unë kisha menajt, po nuk udzoj. Edhe ashtu rezikoj shumë, sepse Alpse E është një televizion me qender në Suedi, për që studio në Kosovë, dhe unë kam shumë fatë që ekipën, se folëm për bashkëpunëtorët, unë një program, dhe më dhe në gjurë mëtë, janë 12 vete që e realizojnë. Dy jemi këtu në Kosovë, djetë janë në Suedi, të cilët meren me mjusafyr, me temën, me coverin, me pregaditjen. Domethënë, me këtë rast, Qerimin e përshëndes kryeredaktorin ton dhe bashkimin ekzekutivin, Zoën Meli, gjithashtu, edhe të tjerë kolegë të cilët po bëjnë një punë të mrekullueshme. Prandaj, unë, jo që nuk dua, unë me Visarin deri dy, veç kishim këndu, kishim bo qef, po duhet, koha është e kufizuar. Qëfar mund presim? Mund presim ndonjë cover, ndonjë këngë profesionale, ndonjë diqka profesionale, po, një këngë profesionale jam të e punu, faktikisht vetëm ka me shku me këndu, është e përfundume, o do tjetë një balat, po tash kryesisht jam i preokupum, do më dhënë maksimalisht... Me ushtrime. Me ushtrime me grupin, se më duhet me ta mirë më koordinu, se kemi plane shumë serioze, edhe ju kemi qasë shumë seriosisht kësaj pune. Pjesa ma e madhe, dhe më thënë, sfida ma e madhe tash është që na me mbri targetin me u kompletu, se muzika populore është shumë e gjanë, edhe na kemi qef me punu një rrugë pak më ndryshe, me qenë shdoj gja në vendin e vetë, ajo kërkon shumë përkushtim, edhe më, sidomos edhe tash, pak unë jam edhe i ngarku me punë tjera, po në vazhdimësi po gjej ko, mu koordinu edhe me ata thjesht që mos me imet borgë kërgja, me adhën hakun asaj pune. Kam dëshirë me dalë serios në paracitje, jo ashtu, se
edhe muzika tek e fundit është bua dhe biznes, dhe më thonë thjesht konkurenca shumë e madhe, nuk kemi mo hapsin na me qenë jo serioze dhe me pritë se në ljusin, kështu që duhet shumë me punu për me dalë konkurent, me dalë thjesht edhe. Mendoj që, jo mendoj, unë jam i bindur që na kemi kapacitete shumë edhe do të mbrim këto, pa kur farë problemi, po kryesisht po du më lidhë që këtu i kam përqendru krejt energjit për momentin, sa i përket muzikës, për pos edhe një kongë që kom me e kryse, e di që është realizumë në studio, vetëm po mpreta i me shku me kënu, ajo do tjetë një balad me sport që do të bëj. Mirë po, pjesa kryesor është kjo. Pa. Një përshëndetje për Sedatin. Sedat Haxhia thot të dohet përshëndes solistin e famshëm nga Raovec i Visar Hajrullagën. Faleminderit Sedat, edhe unë të përshëndes, faleminderit shumë. Edhe na e përshëndesim Sedatin. Pa tjetër, Sedat Haxhia në Zvicër dhe me këtë rast gjithë shqiptarët në Zvicër i përshëndesim dhe i urojmë natë mirë. Pyetja e fundit ti je ekzekutivë i kompanisë Rahvera, podrumit të Vernës. Qysh po shkojnë punët aty, më fol pak për këtë dhe sa është sfiduese kjo punë dhe a ke kohë për veten, më djalë? Për ndryshe unë jam pronar. Po pra, ekzekutiv, është pronar, drejtor, menager, organizator, shitës, agent tregtar, gjithçka. Punojmë kryesisht, domethënë jemi me vllahun, Agoni është në sektorin e shitjes, unë jam në sektorin e menaxhimit edhe prodhimin, kemi edhe dy punëtor, domethënë që punojnë me neve, aty puna është shumë sfiduese, sidomos ajo lëmi lyp tepër shumë për kushtim, çdo punë kërkon për kushtim, po ne punojmë me knaqësi dhe krejto puna që shë bindë vetën. Zdo është mëngjes, nora 7, 7 e gjys, nisesh në punë, edhin e ki obligim, të nditën derin nora 5, më thënë, kemë punë primare, pastaj mas 5-ve, pjesa, vjen pjesa ku pak me familje dhe në mramje ma shumë me muzikë, edhe metet pjesa e shtunë e dile që i pështoj muzikë. Fokusi më tepër të këllojët e venave, të rakia, po ka gjithash tren... Qfar kërkohet? Tash, gjdo lëmi kërkon kreativitet. Unë e vazhdimisht punoj që me shtu vlera në kompani, kjo në kupton, do më thonë, me shtu brende. Unë e dy vjetë të fundit kam punu në 6 brende të cilët i kam punu me një stil tjetër. Unë kam marrë receptura, protokolle nga Bordoja e Francës, dhe produktet atje i blej. Krejt e mundona, dhe më dhënë, thjesht me pruat frimën e venave franqeze me rushin vendor që kemi ne. Atë pjesën e shkencës, atë pjesën e përparimit që kanë bo ata me ja u marë, a pjesën që nga kalon zoti këtu, dhe më thonë, teruarin që kemi na klimën tonë me rujt, edhe del një hibrid i mirë, edhe mendoj që e kam mri. E tash po jem të këqyrë, dhe më thonë, me për momentin, kemi fitu një grant nga Agencioni i Zhvillimit të Bujqësis, është një grant serios me vlerë 400 mijë euro, të të ndërtohet komplet objekt i ri, dhe më thonë, ne do të bartemi në një objekt komod, ashtu që shika hi e modern, ultra modern, do të bëhet edhe, aty kjo verë do tjetë e angazhume me ndërtime, ma shumë me konstruksionet dhe këtë sene, e pastaj, dhe më thonë, me ato kushte pak matë mira, pa kreativitet edhe du të vazhdojmë. Ambicjan shumë të noa edhe në atë sferë, atje është një fush, ende në Kosovë pa eksplorume, atje ka shumë punë me destilime, për shumë, me kolona, me bo destileri për prodhimin e rakijave të penve, të ndryshë darë dhe aftoni, janë pak, pjeshka, në Kosovë është shumë pak, në rajon është mire për hapën kjo, une kam ambicje pasaj edhe me kalu me këtë pjesë, me kolona destiluse, me punu me destileri, edhe me destilu raki nga pem. Një përshëndetit për zemër të kam për një mik që unë shumë e du, Betim Behluli, gjyqtarin ton, avokatin, prokurorin, sa herë përmendën këto termen më rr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 
po edhe tre angjujt e tyre, thot përshëndetje për ju Moris, me të vërtet ja ke qëllu me përzgjedhjen e mysafyrit,
një interpretues i mirë i muzikës së Mirëfillit Shqipe, i madh është Visari, ju përshëndesim me lauretën. Faleminderit. Faleminderit për i madh 1 metër e ohoho. Ja, ve s'ka i madh me zotin. Po është njerëz, Visari është një njerëz shumë i dashur. Faleminderit. Pyetja e fundit, Visar, para se ne të ndajemi, çdo i dyti këngëtar, të paktën nga unë sa kam njohuri dhe informacion, e ka edhe studion e ti. E ke menduar edhe këtë pjesë, që pse jo, unë jam i interesuar për një këngë, pse të shkoj të Kartan Bakia, kur mundem të Visar Hajrullaga? Po, është trend, ta shobu trend, mire ki çdo i dyti, mirë po, ta shë prapë po këthena, të aja është një ngarkes shtes, për mu, për arsye se koha, është 24 orë, në së me bu 25 orë. Unë jam i blokum, kam familje, do më thonë, është pjesa dhe familje, kërkon në atë përkushtimin e vetë, fëmija po rriten, e të është me marë përgjithësi shtes, është nga rkes bukur e madhe, na këtë probleme kemi mendu si grup, edhe kemi bo zgjidhjen për arsye se ne në grupe kemi Sunibin, i cili miret profesionalisht, do më thonë, është muzicient, në të me ka akademin e muzikës përfundume, dhe ati i takon edhe i ka hije, a i po kompletohet, tashma thuja veç është kompletu, edhe një potpuri që jemi tu e bo tash për me qit me kangë populore, me kangë dasmave, jemi tu punu të aj, faktikisht aj studio është i joni mirë, po është privatisht i ati, sepse aj i krynë edhe shërbime për neve mirë, po du t'i krynë shërbime edhe për tjerë. Mirë, unë të pyet për studio aktive, se studio si stani nuk dua ti emnoj, ne i kemi 3-4 këtu në Rauvec, po kur ti i merë në telefon, he, jam i interesuar, unë konkretisht për vetën time kam 2 këngë, njëra është për dëshmorin e kombit Avdulla Bugari dhe tjetra është për Rauvecin, e, jam i interesuar të bëj këtë këngë, tjetri, dhe unë jam i detyruar të shkojnë Gjakov. Amo ti pytjen se o ke bu mirë. Jo, i kam bërë. Sa, thuj, duhet, ata të kalëzojnë që i bërë. Ata me dojnë se polipish papare. Jo, papare nuk ka. Unë thjesht të dua bashkëpunim, sepse çdo shërbim paguhet. Paguhet edhe një këngë mirë. Ajo është punë profesionale që i takon ma shumë këtyne që janë përcaktu, do më thonë, si instrumentist, edhe janë në atë lami. Na kemi, unë e i di që në Rauvec kemi studio bukur profesionale, janë në 2-3 vetë, edhe në Rauvec, Kosovë, që janë... Për ta përfunduar, nuk është mirë të jesh lokalist, të pakten unë sheri një kompak, këti faktit të qenit lokalist, si që thash pak qasë të më herët, është dash një bashkim hoti, që jeto në Suedi mu me mbo me rogë, nërko që komuna nuk e ka pat arsyshme që një mezair me 20 e ohoho vite në gazetari si prezentus, ta ketë një pun, një studio, një radio, apo një diçka. Po, kjo nuk është tema. Mesajji ytë për shqiptarët, për miqtë e Alpsejes, për mërgatën. Për adhuruesit e këngës të ndër. Unë e spari, falemderoj edhe njëherë për këthejnë atë ajo, për e vlerësoj kreativitetin. Kjo, ndoshta, dikujt mundet me ju dokë interesantë, ndoshta ajo, po dikur ma vonë, këto materiale do të mbesin dokumente shumë rëndësi, edhe do të regohet që dëmonë kjo punë është bumë, është një vlerë, unë e vlerësoj. Falemderoj komplet juve, stafin, veç anë ti të falemderoj ty se ti e te për profesionale dhe sonë të bukur shumë ke ngushtu, o këndash me nëzirë materialet prej thelësis. Unë betë mirë i kujtoj. Bo. Ajo është farë ka ndodhë? Edhe për mu është knaci kur e ke një personi cili të intervjuon, i cili ka nivel. Se nuk themë, amo... Diku, kur qëllon në ashtu, të më thonë edhe, jo serios, nuk je as ti vullnet, pastaj me bisedu edhe vazhdimisht, kjo punë me zorë nuk e ka. Shumë e sot, unë niva, shumë komod. Po du më këthy të pyetja jote, mesajin që e kam kryesisht për mërgatën, nënë mërgatës komplet që shion, i urojmë veç shëndet, i urojmë shumë fat e di që aty me i kara bara ma e ronë, do më thonë me përjetu se mos me qenë aty, respekti është maksimal, nuk e di urimet ma për zemër të përta, nuk e di njerit qka mundet me përzgjellë. Na duhet me i tregu atynve se na jemi mirë njës ndaj atynve. Edhe krejt kjo pun që po bot, edhe Visari që po vjen, edhe Vizairi që ka marrë iniciativë bashkimi, krejt kjo ka qenë me siguri me një bazë të një vullnetit mirë, si një shenjë falimderimi,
një shenjë, dhe më thonë, mirënjohje. Unë jam shumë mirënjohës, nuk ka, dhe më thonë, në çdo formë, mu personalisht edhe familjen, në ka ataku, dhe më thonë, na jemi prek, çdo herë prej margatës, sepse prapë po këthejem, vitet dhe 90 dhe teknej kanë qenë të merë. Tashkuri, atëherë fati, kemi qenë, une për veti kam qenë shumë i vogël edhe nuk e kam mujtë me akceptu mirë, po tashkur po këthejem edhe po mendoj, ajo ka qenë torturë psiqike. Shqyqy që imi konë pak matrif, mi s'kemi kuptu, po konë të merë për prind tanë që kanë kuptu. E tash na po buëm i prinder, e po këthejemi në atë kohë, po delë të merë, edhe margata, pra po këthejem, ka qenë shpresa jonë. Nuk kam murime më të mira, më të përzemër, ta se me i thonë, vetëm shëndet me pas, edhe durim. Edhe di që edhe ata nuk janë shumicën e kohës të knaqën me gjana që por janë në Kosovë. Po, tash, ato janë qashtje politike, edhe na, a kemi faj, kemi edhe na faj, se na vetë tash vinë zgjedit s'ka qare pa, u folë pak për politike, se ne, edhe na majmë një përgjësi shumë të madhe, sepse, do më thonë, nuk kemi të kujdeshëm në përzgjedje. Ndoshta, se vazhdimisht kur vinë ata në kohën, atërë dishka nuk është në regullë, e zna jemi bo imun këtu, faktikisht jemi mësu me atë formën e mbijetjesës e në duke se qashtua. Ata që kanë ma mirë atje kur po vinë, na po i dhimë se mi atynve, se përshojnë që na po mundohemi shumë. Këtu shdo gja bëhet me mundë, kur gja nuk është kolaj, dhe më thonë është shumë zorë, mirë po shqyqyrë që egzistojnë. Ta shkush e ka definu që adhan janë oksigeni jonë, ata janë gjithë shka, ka murimet matë për zemër të konsideratën matë malet mund që me përmargatën, për arsyje se ata janë arkitektat kryesor, ose që shumë të në infuzioni kryesor edhe i proceseve edhe i pavarësis Kosovës, edhe i shtë gjojë. Përmbyllje shumë e bukur, ata janë arkitektat e armëris tonë. Kështu që, Visar, falemderit shumë, një natë të mirë, shëndet të shkoftë të mbarë me ekipën, për shëndetje dhe djemëve nga ana ime dhe gjithë stafit të Alpsës. Mishtemi të dashur, unë po ju përshëndes, po ju mos ikni, sepse Visari atë këngën e ti, dhe më thënë, me tekste, vijen melodike për natë të mirë, do e këndoj në fundë. Dhe më pas do tjetë ajo sigla për mbyllëse si që edhe e dini ju çdo herë kur përfundoj. Në emrin tim Bajramit në teknik, në emrë të ekipës atje në studio në qëndrore në Suedi, natën e mirë bashkë miru takofshim nesër 22:00. Qaj fshehur azi, ti të mos ma shosh loti. Shpirti më qanë edhe mbjahesht, i them heshtjes jemar ti që vuajtjen ma kthe. Qaj fshehur azi, ti të mos ma shosh loti. Shpirti më qanë edhe mbjahesht, i them heshtjes jemar ti që uajtjen ma kthe. Pa më thuaj si të mos vuaj për ty dhe syte tu, për buzët tua të etura për dashuri. Për zemrën të ndeshën djen dhe mjen time, për emrin të ndeshën që rritet në mua. Pa më thuaj si të mos vuaj për ty dhe syte tu, për buzët tua të etura për dashuri. Për zemrën të ndeshën djen dhe mjen time,
sëritet në mua. Më thuaj pra jam I mara po, nëse jam njeri, kam të drejtë të dashuroj, nëse jam shpen pas te e fluturoj, nëse jam engjull në parajzo të dërgoj. Më thuaj pra jam I mara po, nëse jam njeri, kam të drejtë të dashuroj, nëse jam shpen pas te fluturoj, nëse jam engjull në parajzo të dërgoj. Natën e mirë.